Cili është kujtimi më i bukur që ke nga fëmijëria jote? Shiko, fëmijëria ime është pak a shumë si një pjesë të madhe të gjeneratës time, të asaj gjeneratës që kryzohet mes viteve 80-90, pra para mileniumit dhe pas mileniumit. Të gjithë kemi përjetu ato streset e familjes, bërthames tonë familjare me emigracionin, me kushtet e vështira shoqërore apo ekonomiko-sociale, si të le të themi. Por ne, duke qenë një familje me traditë skenike, le ta quajmë kështu, unë qysh herët kam kanë një angazhum në muzikë. Edhe kjo më ka bë pak më, ndoshta pak më të veçantë, ose kjo ndështrimin tim së është më fare veçantë, po. Do të them pikat kyçe. Pika kyçe për t'ju futur muzikës ka qenë një garushde. Se imitoja një videoklip të një instrumentarist të aso kohë. Edhe imitoja saksofonistin me atë. Edhe nga ky imitim i mirë, më çun drejt muzikës, se ky ka vesh ritmik edhe vesh muzikor shumë të mirë. E kështu fillova të merresha me muzikë dhe për ku diun se sa vite me radhë nuk po i ndahem më. Kurse le të themi pjesë më delikate, këto ti thash, ti përmenda që janë pjesë të gjeneratës tonë me emigracionin, me shoqërinë, me zhvillimin e këtij vendi, me tranzicionin që lidhen ngushtë me tranzicionin në Shqipëri. Edhe nuk është e nevojshme në veçantime përmenda një, sa është e zakonshme për të gjithë. Momentet më të bukura, një ndër momentet më të bukura të jetës tënde, që ndoshta ka shënuar një vend shumë thellë në zemrën tënde. Tani un kam disa momente të bukura, sepse e para jam i martuar me një grua fantastike, me të cilën gëzojmë dy fëmijë sot, edhe momenti i parë i bukur është që u bindëm me njëri tjetrin, unë e ajo grua. I dyti është kur lindi goca dhe i treti është kur lindi çuni. I paçmirë të dy. Faleminderit. Kështu që këto janë momente pak a shumë të papërshkrueshme, pa çka se gjithkush i përjeton gjithë secilin në formën e vet, i percepton, besoj unë, në mënyrë kulminante. Sa ndryshoi jeta e Marios pas ardhjes në jetë të fëmijës së parë ose edhe pas ardhjes në jetë të dy fëmijëve më pas? Po ta tregoj. Ishin vendime pak edhe tensionume, se nuk e din se çfarë të pret. Në fakt nuk është se kemi qenë friksum, por gjithmonë e papritura të ban pak të vendos pak në kushte paniku. Mas lindjes gocës se di që jam investuar me mishë me shpirt shumë në punë, jam përqendruar mirë. Kam bërë çmosin që gjej mekanizmin në trurin tim apo në aftësitë e mia fizike për të qenë më shumë eficient. Edhe në punë veprimtari, po edhe mrena sa më pak kohë në mënyrë që të merja akoma më shumë, dhe më thanë e praktikisht u zhyta në punë. Kurse me ardhjen e djalit kishin pak përvojë me gocën, pra nuk ishte e domosdoshme, nuk ishte ajo përhumbja që në fillim puna siguro krijoi gjitha mundësitë. Dhe vështirësia ishte më pak. Djalit sigurisht kishim pak më shumë përvojë. E bëm disa hapa më shumë edhe si familje. Më angazhum në aksionin e blerjes së shtëpisë, si thosh, në ndërtimin e kasollës tonë, si thosh. Edhe kemi stabilizuar ritmet e punës, ritmet e jetesës aty ku ndoshta duhet akoma më shumë të stabilizojmë, po janë më njerëzore se ato që kishim para se të lindte goca ose kur lindi goca. Duke qenë se jemi tek familja, përmend pak dhe fole për ardhjen e jetë të fëmijëve dhe si ndryshoi jeta jote pas krijimit të një ambienti shumë ngrohtë brenda jush dhe gjatë angazhimit për t'i siguruar këto kushte dhe këto gjëra. A mendon se ke qenë ndoshta një bashkëshort i dur ose... Ta lehtësoj unë këtë pyetjen. Nuk kam qenë shumë i rregullt, pikërisht për këtë arsye. Nuk kam qenë shumë i rregullt në kuptimin se jam ideal, se kur mungon në shtëpi për çështjet përditshme, se sigurisht nuk është se jam zhduk, po
kur investohesh në punë dhe në karrierë për me bërë më të mirën tënde në një krah, sigurisht lëshon në anën tjetër. Po këto janë disa pakte që njerëzit i bëjnë me telepati, pa i thënë. Edhe prandaj edhe e thash që fillim marrveshja e ime e dashurisë me ti me shoqje ishte gëzimi i parë sepse këto gjëra janë shumë të rëndësishme në vazhdim. Domethënë, e gjitha kjo është e gjithë rezultati i asaj, atij shkaku është edhe kjo pasojë që na ka pasur. Që vjen më vonë. Un pse mund të kem qenë shumë i angazhuar i përqendruar në punë apo në karrierën time? Janë kompensu nga si njëra dorë një mund tjetër, në të thamë. Janë mirë kuptu, sigurisht kam pas edhe unë pauzat e mija ku kam nejtë vetëm me familjen time dhe s'kam dësht me pas një punë me sy, por edhe momentet kur unë mungoj përshkak një turneu apo për ikje të muzikës live ose angazhimit një projekt me prova 3 javë, një muaj, duke nejtë më shumë se sa 6 orë një instrument diku në ateljen e provave, apo më shumë se sa 8 orë të tjera në të njëjtën ditë kombinuar, pra 15 orë i pa fokusuar në familje, kjo është një lloj sakrificet që është dashur me bë. Nga një anë mund të themi që të gjithë ne e mendojmë që si një plan për të rregulluar bërthamen tënde familjare, për të krijuar e kushtet të mirëqenjen për t'i shtru, për t'i trashëgu diçka edhe pasardhësve. Nga ana tjetër, duke dashur me ndërtu këtë, lë hapësira tek të qenurit prezent aty. E kuptoj. Thonë shpesh që zakonisht baballarët janë më të lidhur me vajzat. Është e vërtetë. Dhe ti je i lidhur me vajzën më shumë se me djalin? Është shumë e vërtetë kjo puna e lidhjes me vajzën, më thanë ajo është ajo më din në atë çelcin. Nuk zihem dot për një kohë shumë gjatë me atë, domethënë nuk zgjat më shumë se 5 minuta e qëndrimi. Po duke qenë se unë gocën e kam të madhen dhe çuni është i vogël. Edhe djali e ka atë çelcin, se është i vogël. Po nga ana tjetër është po e njëjta gjë pastaj, edhe bashkëshorti është besoj me lidhur me djalin. Nëse kjo video ju pëlqeu, mos harroni të klikoni butonin like. Gjithashtu ndihuni të lirë për të ndarë mendimin tuaj në komentet më poshtë. Mos harroni të abonoheni duke klikuar butonin subscribe në mënyrë që të informoheni automatikisht për të gjitha publikimet e videove të ardhshme.